kryetari kuvendit, i ndëruar zoti Agani, një numëri fëmijëve në Kosovë për shkak të ngjecës në rritje ka nevojë për të përdorë hormonin e rritjes. Ky hormon, i cili nuk gjendet në shitje të lirë, është siguruar në spitalin e pediatrisë. Dhe bën pjesë në listën e barrave që paguhen prej shtetit. Trajtimi mujor për një fëmijë apo të ri kushton spaku 600 euro në muaj, ndoshta edhe më shumë, dhe trajtimi zgjat spaku 5 deri në 6 vite. Pra është fjala për një barë shumë të shtrejtë, të cilën prind nuk e përballojnë dot. Prej nëntorit vitit 2013 është ndërprerë furnizimi, pastaj është sjell një sasi e vogël, ndërsa prej dhjetorit vitit 2013 nuk ka pas furnizim. Pyetja për ju është, a është duke vënë në dispozicion Ministria e Shëndetësisë hormonin e rritjes, dhe nëse po, ku? Faleminderit për pyetjen, zotëri deputet. Po, Ministria e Shëndetësisë ka vënë në shfrytëzim të plot fëmijëve që kanë nevojë për hormonin e rritjes, e ka vënë në shfrytëzim të plot hormonin e somatotropinit, këtë preparat, prej para dy ditësh e kanë në dispozicion të plot në klinikën e pediatrisë. Vonesat në furnizim kanë qenë çështje e ristrukturimit të skemës furnizimit institucioneve shëndetësore me produkte medicinale. Ju e dini se prej këtij viti përgjësia për furnizim me barna dhe material shpenzues ka rënë mbi institucionet shëndetësore, atyre ju ka aloku buxheti i plot dhe në procedurat ndërmjet operatorëve ekonomik dhe institucioneve shëndetësore ka pas vonesa në urdhër blerjet që kanë reflektu edhe në këtë vonesë të cilën e përmendëm, por tjeni të bindur se ta shëtutje këto çështje do t'jenë shumë më të qarta, më transparente, sepse ndërmjet klinikës e pediatrisë në rastin konkret dhe operatorit ekonomik furnizues, me cilin Ministria e Shëndetësisë ka kontrat, nuk do të ketë më ndërmjetësues. Pra bëhet fjalë për një komunikim të drejtë për drejtë i cili do të siguroj furnizim të plot dhe të rregull të këtyre fëmijëve me këtë preparat. Faleminderit. Ajo që është pak e habitshme është që këto barë në siguru 2 orë pas shtrurjes së pyetjes parlamentare, nuk e di a ka të bëjë kjo me fushatën apo jo, por pyetja konkrete është që zoti Ferid Murati ka ofru 1 milion cop të barit të këtil, i cili është refuzu për shkak që është thonë se bari ka një afat vetëm 1 vjeçar, dhe më një skandon afati. Ky i fundit i ka dërzu pastaj këto bare në Maqedoni. A keni ndonjë arsyetim për këtë çështje? Natyrisht se kam shpjegim. Arsyetim nuk ka nevojë për këtë shpjegim të situatës. Fillimisht tjeri të bindur se furnizimi është realizu që është para 2 ditësh në bazë komunikimit të regull që në kome prindrit e këtëre fëmijëve. Edhe komunikimit edhe me e-mail e drejt për drejt, dhe ata kanë ngrekë shqesim të unë, sepse e din që mund të mrinë të unë shpejt dhe të kenë përgjegje sa më adekuate. Dhe duke i falendru këtyre veprimeve kemi arrit me të i kalu këtë qështje. Dhe për këtë i kemi edhe korespondenca që një të interesu mund të isheni, pra asë njerë nuk bëhet fjalë për fushat, për mbytje jeta e qytetarëve, veçanërisht e fëmijëve. Rasti konkret, Ministria e Shëndetësisë do të pranoj një donacion nga kompania Pfizer. Unë ndëgjova për herë parë për jush këtë se ky ka qenë donacion i Nobelisit tonë që sa fjala për Ferid Muratin, por kompania Pfizer ka ofruar donacion vlerë për rreth 350.000 euro të hormonit somatotropinës me afat kadencës deri në fund të këtij viti të një pjesë të vogël të atij donacioni, por pjesa më e madhe ka skadencë edhe në vitin tjetër, dhe unë kom insistu personalisht që ky donacion të realizohet në plotni dhe procedurat për realizimin e tij janë në vijim e sipër. Nuk kom informat se ka ardhur deri te ndonjë ndërprerje në atë proces.